Kosova, pa me mbeti si kur generali një ushtrisë së vdekun, edhe sot kur po mbesmi pa fuqin punëtore, ne nuk po merremi seriozisht me këtë temë, për të mos thonë nuk po merremi fare me këtë çështje, kaq të rëndësishme dhe të dhimbshme. Është shumë normal që Kosova, dashtëm nuk dashtëm, tjetër është që në opinion flitet diçka tjetër. Kosova ka mungesë të punëtore të profesioneve të caktuara, jo të një profesioni, por të gjitha profesioneve, kjo është reale. Kjo dashtëm ose nuk dashtëm, por megjithatë kjo është përgjegjësi më tepër e pronarëve të kompanive që punëtorët i kanë pranuar këtë gjendje dhe sigurisht se fakturën kryesore do ta paguajnë ata, por mos harroni. Kosova ka më mbet sikur generali i ushtrisë së vdekun dhe Kosova do të mbetet pa fuqi punëtore edhe sot ka mbet pa fuqi punëtore. Ne si sindikat kërkojmë që nga Parlamenti i Kosovës ta aprovon edhe një pjesë të trusit për pagesat e punëtorëve, edhe pse e dim që mbi 50% të pyjë punëtore nuk do ta gëzojnë këtë drejt, por megjithatë në këto kriza, në këtë gjendje që faremi, në gjendjen po flas më të rond pas luftës, kërkojmë që edhe një pjesë e trusit të simulohet pasi që ajo një farforme në mënyrë retroaktive prapë se prapë kthehet në buxhetin e Kosovës. Nuk guxoj të them se cila do të jetë propozimi i pagës të kryeministit të Kosovës pasi që kemi dy propozime, propozimi i parë që ka qenë në vitin 2021 që të jetë pagë 350 euro dhe propozimi i dytë që tani ka ra në 250 euro, ne nuk dojmë të flasmi se për cilën shumë ka pas fjallë nëse, por kemi informacione që do të lëviz diçka lidhur me pagën minimale, sa dhe është reale, kjo në betë të shinë. Ne tash me këtë përbëmje që shërët këshillën e ekonomisë social i cili bisedon edhe për pagën minimale nuk e njohi dhe neve nuk na obligon qëfar do pagë që do të jetë pagë nën 400 euro, edhe pse për neve kjo pagë është jashtëzakonisht shumë e vogël.